Organizata ndërkombëtare e punës ka paralajmëruar se rreth 195 milion persona rrezikojnë të humbin vendin e punës ose të pezullojnë përkohësisht si pasojë e pandemisë COVID-19. Epidemia e COVID-19 ka shkaktuar dëme katastrofike edhe tek punësimi. Një raport i ri i Organizatës Ndërkombëtare të Punës tregon se sektorë të tërë në vende të ndryshme të botës janë prekur rënd nga efektet e saj. Në periudhën 2008-2009, ne humbëm rreth 22 milion vende pune në të gjithë botën. Pra shikimi për 3 muajt e ardhshëm, për 3 mujorin e dytë të këtij viti, është se do të humbasim 195 milion vende në rang global. Blokadat e plota ose të pjesshme aktualisht kanë prekur 2.7 miliard punëtorë, që përbëjnë rreth 81% të krahut botëror të punës. Mendoj se ajo që po shohim është se çdo shtet evropian po punon individualisht dhe kemi parë disa iniciativa interesante, por sërish dhe besoj se liderët evropian do të bien dakord, sikurse për çështje të tjera Europa e ka të vështirë të veprojë së bashku me një strategji të vetme. Kreu i Organizatës Ndërkombëtare të Punës shton se shpreson që dalimet në fjalë të tejkalohen sa më shpejt,